Partia Demokratike përmes një deklarate për shtyp ka akuzuar kryeministrin e vendit Edi Rama se po përpiqet për të bler votat e qytetarëve për zgjedhjet bashkiake në Dibër, të cilat do të zhvillohen më 11 shtator. Sipas deputetit Genc Trazimiri, Rama ka kërcënuar deri më tani 300 arsimtar me largim nga puna nëse nuk votojnë kandidatin e qeverisë së tij. Edi Rama është hedhur në aksion për të kapur, dhunuar dhe bler votën e qytetarëve të Dibrës. Ai po përdor çdo mercenar dhe çdo instrument që ka në dorë për të mos lejuar votën e lirë qytetarëve, sepse e di mirë se cili është gjykimi i popullit për të. E di mirë se e pret ndëshkimi i popullit për qeverisën e tij të varfërisë, papunësisë, korrupsionit dhe krimit. Spikat së fundmi, drejtori i arsimit në Dibër, Drin Gjeçi, i cili tret arsimtarët në zyrë duke kërcënuar me njoftime për largim nga puna nëse nuk votojnë kandidatin e qeverisë. Janë rreth 300 arsimtarë të kërcënuar deri tani. E njëta dorë u përdor edhe në zgjedhjet e vitit 2015, ku mësuesit u shantazhuan me vendin e punës, me bukën e gojës për të dhënë votën për qeverinë. Ky mercenari i Dramës në Dibër, jo vetëm që u ka marrë para mësuesve për të futur në punë, dhe për këtë ekzistojnë dhe video, por tani u kërkon edhe votën për të qëndruar në punë. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të nisë menjëherë hetimin për këtë drejtor të korruptuar që kërcënon qytetarët me vendin e punës në këmbim të votës.